Ne sot viti i ri akademik janë rreth 19.000 studentë, të cilët ulën për herë të parë në sallat e auditorëve. Me degët kryesore kemi përmendur përgjatë 2 muajve të fundit, të preferuarat e të rinjve, maturantë dhe sot student janë mjekësia dhe arkitektura. Dhe në fakt studentët e mjekësisë, rreth 400 studentë të rinj të Fakultetit të Mjekësisë, kanë zgjedhur që sot ta bojkotojnë mësimin. Megjithatë, Arment Pire ndodhet pranë studentëve të Mjekësisë dhe na përcjell situatën këtë mëngjes. Arment, i shoh të veshur pas krave të tu me përparset e bardha. Megjithatë, mësimi në këtë ditë të parë të vitit të ri akademik bojkotohet nga ana e tyre. Në shenjë proteste? Ishte një paralajmërim i cili u bë gjatë protestave përpara parlamentit, ku studentët e Mjekësisë premtuan se do të bojkotojnë mësimin nëse ligji për qëndrimin e tyre me afat 3 apo 5 vite në Shqipëri pas përfundimit të studimeve do të miratohej. Kështu ndodhi, ligji u miratua në parlament, u kaluan në heshtje nga ana e presidentit dhe ja ku jemi në ditën e parë të universitetit, ku studentët e Mjekësisë kanë bojkotuar mësimin e tyre dhe paktën prej orës 8, atëherë kur zyrtarisht duhet të niste edhe mësimi ose ora e parë e mësimit për studentët. Studentët janë rreshtuar pranë godinës së kuqit një orë ndryshe pranë spitalit Nën Tereza dhe kanë bojkotuar gjithë auditorët e tyre të mësimit. Ka pasur edhe disa prej pedagogëve cilët janë paraqitur pranë godinës arsimore ku zhvillojnë mësim kryesisht studentët e Mjekësisë dhe shëndetit publik dhe më pas janë larguar për shkak se në auditorët e tyre nuk kanë gjetur studentë normalisht kushtet e zhvillimit të mësimit ishin të papërshtatshme. Ndërkohë që brenda ambientit dhe godinës arsimore është vetëm stafi i sekretarisë dhe askush tjetër. Ndërkohë studentët janë përgatitur që të kenë një rezistencë të gjatë për sa i përket bojkotimit të tyre të mësimit deri në momentin që do të ketë një vendim që do t'i përshtatet dhe atyre. Ndoshta ligji do t'jetë vështirë të thyhet apo të rrëzohet, por ata thonë se ndjekën në gjykatën kushtetuese do t'jetë një nga hapat e radhës. Sot në protestë kanë dalë vetëm studentë të rinj apo edhe paraardhës të tyre, studentë viteve të dyta, të treta, të katërta? Atëherë, organizimi i protestës është bërë kryesisht nga studentët e viteve të dyta dhe treta, ata të cilët i ka gjetur në mënyrë të papritur ky ligj. Pra vendimi i këtij ligji u mor gjatë kohës që ata ishin duke studiuar për degët apo një nga nën degët e Mjekësisë, por nuk kanë mbetur pas për të bashkuar edhe studentët e rinj, ata të cilët meqense u rritën edhe kuotat për sa i përket numrit të pranimeve në Fakultetin e Mjekësisë, po ashtu edhe ata janë bashkuar studentëve më të vjetër kështu për të pasur një mision përbashkët dhe për të pasur një kauzë përbashkët sa i përket kundërshtimit dhe bojkotimit të mësimit. Kështu do të ndodhë edhe me ditët në vijim, kanë paralajmëruar studentët, ndërkohë që pas pak ndoshta do të ketë një deklaratë për sa i përket disa rikushteve që mund të propozojnë për qeverinë shqiptare, por fokus mbetet bojkotimi i mësimit deri në dhënien e zgjidhjes. Ndërkohë, pranë Fakultetit të Mjekësisë, ndjes pranë godinës arsimore ku ndjekin studimet e Mjekësisë, jam vendosur disa prej banerave të ndryshëm, të cilët kundërshtojnë mësimin, por dhe paralajmërojnë bojkot sa i përket procesit të tyre arsimor. Dakord, më lejuar me të rikthej pak në vëmendje atë se çfarë pedagogja Ankeleda Udashi tha pak më parë në dita jonë. Ligji për studentët e Mjekësisë është antikushtetues si pasaj pasi nuk mund të ndryshosh kontratën pasi ka filluar studimin. Unë mendoj që ligji i cili ka miratuar pikërisht gjithë ndryshime në disa elemente të tij është antikushtetues. Për arsye se së pariti nuk mund të krijosh kushte të reja kontrate pasi ka filluar, pra është njësoj se të ndryshosh rregullat e lojës kur ka filluar loja. Së dyti, si kundër ju thatë më parë që ky është një profesion për cilën shoqëria ka nevojë. Por ky është një profesion që nëse ti nuk e bën me pasion dhe me dedikim, ky nuk ka asnjë vlerë. Pra, nëse ne do të detyrojmë dikë që është diplomuar për mjekësi, që duhet mjek, kur ndërkohë ai që në fillim e ka filluar me këtë bojkot dhe me këtë le të themi agresivitet, do të thotë çfarë shërbimi do të na kryejë ai. Pra, të qenurit mjek nuk është profesion, është një mision. Unë mendoj që është një vend
mendim i cili duhet i kishte përgatitur maturantët, nuk mund të thuash maturantët kur ai është në fundin e studimeve të tij që kontrata që ne të ofrojmë është e tillë, pra ka këto kushte, që do të thotë nuk është se jam kundra idesë që profesionistët të cilët arsimohen në Republikën e Shqipërisë duhet që të shërbejnë në vend, nuk është se jam kundra kësaj ideje, por nuk mund të hyjmë një herë. Aq më tepër që ligji nuk është se përfshin vetëm ata që studiojnë si dihet në vit parë, por përfshin dhe ata që janë në vitin e dytë mjekësisë, të tretë dhe të katërt. Kjo do të thotë që në një farë mënyre është pak një besthyer, le të themi, pra shteti po tregohet pak një besthyer, sepse ai kur ka filluar studimet, nuk kanë shkruar një kontratë të studentëve. Arment, doja të pyesja përsëri për të rikthyer tek studentët. Ke mësuar përgjatë këtyre minutave, meqense ka qenë enigmë, le të themi deri tani, se sa një student do duhet të paguajë në momentin që nuk firmos kontratën me Ministrinë e Arsimit? Atë tarifat e përsaktuara sa i përket studentëve të cilët u kushton mësimdhënia nga ana e fakulteteve patën dy mësakt, dy për llogaritje, një për llogarit nga ana e fakultetit që në mos gaboj ishte një shifër prej 2300 deri në 2800 euro në vit si kosto vitore për një student, ndërkohë që u kërkua një tarifë deri në 5000 euro sa i përket nga ana e qeverisë dhe përfaqësuesve të saj për nëse një student do të largohet pas kurrisë së studimeve. Kështu që do të bëhet një mbledhje për gjitha viteve që studentët kanë kryer në Shqipëri dhe pas bëhet një, le të themi, përmbledhje të gjithë tarifave. Janë tarifa ndoshta të përafërta edhe ato me universitetet private, duke bërë kështu që ndoshta disa prej studentëve të pranojnë pa kushte kontratat që do të paraqiten në këtë vit të ri shkollor, por dhe atyre të cilët tashmë kanë qenë ekzistues në fakultetet e ndryshme të mjekësisë, kujtojmë që janë të paktën 430 kuota sa i përket këtij viti të ri akademik për degët e mjekësisë, pasi u shtuan më të paktën 100 kuota nga viti i kaluar. Ndoshta numri i rritur për sa i përket kuotave të mjekësisë padyshim reflekton dhe një mungesë të bluzave të bardha në sistemin tonë shëndetësor dhe padyshim presioni apo rregulli vendosur nga qeveria për të mbajtur studentët e rinj të mjekësisë në Shqipëri do të plotësojë gjithë poshtëllokun në sistemin tonë shëndetësor. Dakor, do doja të dëgjonim edhe pak thirrjet në fakt nëse është e mundur të vetë studentëve duken të organizuar të pak, nuk e di nëse janë organizuar për mes rrjeteve sociale, shumica janë, një pjesë janë të rinj, megjithatë Armendi tha që janë edhe studentë vitit të dytë apo të tretë. Gjithsesi, ashtu sikur se shkruan në një prej pankartave, ne sot bojkotojmë mësimin për t'ju dhënë juve një mësim, referuar ndoshta një mesazh për Ministrinë e Arsimit, Ministrinë e Shëndetësisë, ndoshta edhe pedagogët e tyre pranë Fakultetit të Mjekësisë. Armend, me ato të paktën që ti ke mundur të kontaktosh përgjatë këtyre minutave, e kanë firmosur kontratën nëse flasim për studentët e vitit parë? Padyshim që ende nuk ka një firmosje kontrate për shkak se do të jetë në proces në vimësi edhe të sa i përket ecurisë së tyre akademike, ndërkohë që vetëm në sa i përket provimeve, pra për herë të parë u bë një provim pranues për gjithë studentët e Fakultetit të Mjekësisë, pra në qendrës së shërbimeve arsimore, ku aty është paguar normalisht një kuotë prej 5000 lekësh të reja, por që nuk ka lidhje me pjesën e kontratës. Pra selektimi i studentëve këtë herë u bë nëpërmjet qendrës së shërbimeve arsimore dhe provimeve që Fakulteti i Mjekësisë përgatiti për ta, ndërkohë që do të shohim se cilat do të jenë udhëzimet edhe nga vetë Fakulteti i Mjekësisë për sa i përket kontratave të reja. Do të jetë një kontratë që hyn më një herë në fuqi për shkak të ligjit dhe një VKM-je, duke përfshirë në mënyrë kolektive të gjithë studentët, apo do të ketë për secilin prej tyre ndoshta në fund të semestrit të parë apo vitit të parë akademik për të kuptuar se si do të bëhet mënyra e pagesës. Pra do të qëndrojmë faktit që studentët paguajnë një kuotë normale dhe disa prej tyre janë me bursa, apo do të kemi një përfshirje kolektive që më shumë gjatë pritet jetë kjo e dyta për sa i përket kontratës që vetë qeveria ka paralajmëruar dhe ka miratuar në kuvend. Dakor, ekziston dhe opsioni i kredisë studentore, sikurse është bërë ditur pak javë më parë, megjithatë do të shohim se cilën rrugë do të zgjedhin studentët. Sot kanë zgjedhur bojkotin dhe ne do të informohemi edhe në vijim mbi vendimet që ato do të marrin për nesër në vijim të këtij viti të ri akademik. Faleminderit kolegut Armend Pire, ne do të ritakohemi përsëri edhe në vijim.